الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين فالدريم تكون الله تعطينا خوش من فعل صلوات تذى سلامة يان بمحمد صلى الله عليه وسلم كان وزن الله ذو الجلال نكا كوش كا مونت من دبيو فشتان شكا الله ذو الجلال إلان ماس مشو كي دنيا مدريتو سندريتوين Lusim Allahun dhul gjilal me pranum prej neve i badetet tona edhe lusim Allahun dhul gjilal këtë me gjilis me bante kajrit. Dje pra patë musafir më labikirin edhe foli për një regull i cili regull është dhe të emnat a Allahut a janë 99 apo janë ma shumë se 99 edhe në bastë të haditheve të cilat dhe të janë përmene dhe argumenteve u pa dhe të se emnat a Allahut dhul gjilal nuk janë 99 po janë ma shumë se 99. Unë e përdu me të regu një ndodhje, një histori, temën e cila ka të bëjë dhe thot me gjuhun arabe. Kërna konë me drese, e këna pasën profesor Recep Nureddinin e Silarës, o bo për Ahmet, do shta e dini. Ki profesor i deru, shkollat këti i patë kryje dhe thot në arabi, edhe shkollën e mesme, edhe shkollën që është me thonë fakultetin edhe dhe thot ato specializimin që ka i ka pas dhe thot hadith, këtë atje. Edhe si profesor, kur patar me dreze, mas përherë nuk e dha këtë landën e hadithit, po si edukator. Ama qashë shumë shka e njofë këtë hadithin, sa që dhe thot vike në korepetacion, dhe thot kur kishmi me mësue jashta mësimit regular, dhe thot mas dite edhe mas akshomit, edhe na i shkruj ke ndras ka një hadith për pejgamberit alayhiselam, e mas në qatë hadithin e pejgamberit alayhiselam, na i shpjegoj, rahmet shpirti i post. E kur vike të dani fjallë arabisht, thëjke, kështëre, unë e po thamë qështu, ama edhe qështu nuk ashtë manoja e kësaj fjallë, apo që ti lafit. Une, në atë vakt, të folis taj, dhe thë si në zanës, duke mos e njoft ditunin e profesorit, duke mos e njoft që ishme thonë apë të në gjuhën arabe, vetë me vete, thëjsha, vetë në teme thëjsha, ki i ketë shkollat i kasos në arabi, e ki nuk e di gjuhën shqipe, e për atë rasyje nuk mundet me gjithë shprejhje adekfate për qatë lafë, se ashtë e pa mëjshme, mos me pasë për shemon shprejhje adekfate. Ama masane, Allah i deshti apë të në me shkuë me studiu, edhe me mësu pak, i gjuhës arabe, se është një shembull do thotë të arabë, thojnë profesor doktor i gjuhës arabe, e din gjysën e gjuhës arabe, do thotë profesor doktori, mos folim për ato thjesht, po a i shka profesor doktor, e din gjysën e gjuhës arabe. E tash, sa herë shka vite da një fjalë, shka kuptimin arabisht e ka, e shqipë nuk munësh me shpjegu bashmir, i qoj rahmet ati profesorit, ta me ebe profesor, isha Allah ma kemo halal, e isha Allah, Zoti ma ka falë, pse këm pasë kësi mendim, gabim, pse se njeri dhe thot pa i pa gjonat vetë, pa i studiu gjonat vetë, nuk mundet me kuptu se qaj qka përdon me folet, se qka përdon me thonë. E tash, Molla Bekiri dje i ka dhe thot ato argumentet, po ashtë edhe një argument që jetër në atë aspektin gjuhësorë, dhe thot në gjuhën arabe. Se në gjuhën arabe dhe thot fjallët ndohën nemna, në folje, edhe në shkronje, apo harfe. Dhe thot, nuk ka sukur të shqipe, apo shqimon emën, bi emën, për emën, ku e di unë shka, apo tënë, shka ka, apo tënë, po janë tre sene. E të kiseni i tre, që ka i thojnë harf, që ka në veti, dhe thot, nuk ka kuptim, dhe thot, po këtë ju vënohë, dhe thot, dhe një emnit, ose këtë ju vënohë, dhe një foljes, qaj një harf, ka masene, ma shumë kuptime. Dhe thot që e një shkrojnë, mas e ka ma shumë kuptime. E të hadithi për nga mërë sallallahu a.s. në ku thot, Lillahi tisatun wa tisune ismen. Dhe thot, të Allahu të janë 99 emna. Men ahsaha dhe khalel gjenë. Kushi nëmëron ka me hinë gjenët. E që ki lomi që ati shka përmenet, Lillah ka shumë kuptime, arabisht. Një api kuptime janë, të Allahu të janë. Një pi kuptimeve Allahu t'i takojnë, një pi kuptimeve Allah i ka. Apo mujna me kuptuve, të thot,
që do thotë nuk është vetëm një kuptim i citën lamit, po ka shumë lama. E arabisht do thotë që tina lamit, që i ka vënë do thotë te fjala lillah, do thotë te Allahut, do thotë nuk e ka për qëllim kufizim, po e ka për qëllim me tregu që Allah i ka 99 emna. Po a janë veç 99? Jo, ka ma shumë. Sikur për shemull, kur dojna me thonë, vëllaj be, filan njeri i ka dhonë 99 dinar. A veç 99 ti ka? Jo, a i ka ma shumë. Po 99 i dha për shemull për sadakase, për mjë gjithë dhe një kujna. E nuk do me thonë që a i s'ka qera, po i ka veç 99. Dhe thotë, në atë aspektin gjuhësor, e kanë kuptimet fjalët e Allahut dhe fjalët e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, masanena do thot jashta aspektit gjuhësor e ka çashtu që ka kuptuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam edhe çashtu që kanë kuptuar shokët e pejgamberit aty në kosh me fal. Veç një jo përmisim, po një shtim do thot kësaj rregullës gjuhës arabe, se ka dhënë herë na për shembull kur kallëzojnë derset, atë aspektin e gjuhës arabe nuk e kallëzojnë atë xhamati për atë arsye se për me kuptuar atë aspekt, do të thotë duhet me ditë rregullat e gjuhës arabe, duhet me ditë gramatikën e gjuhës arabe, duhet me ditë sintaksin e gjuhës arabe, masa ne shumica e xhollarëve do të thotë i bin shkurt në këtë aspekt. Sot inshallah kena me fol do të thotë për një rregull e cila ka të bëj do të thotë se emrat e Allahut dhul xhelal çish duhet me i besu. Ha? Disa në bazë këtij hadithi çka thonë? Thojnë, masi ka kanë pra 99 emrat e Allahut, atërë pra unë për i përmendje dhe për hinë gjenet. Nuk kanë të thotë puna veç me i përmendje dhe me hinë gjenet. Ha? E për këta syrë, për shumë, disa për i muslimanve shka bojnë, e blenë atë tablën me 99 emrat e Allahut dhe gjilal, edhe në sabah i lezën një herë, edhe në akshami i lezën një herë, edhe me këtë lezim, a i shpreson që ka me hinë gjenet. Inshallah Allahut dhe gjilal e fut në gjenet, e përten. Por nuk ka qëllimi veç me i lezu, e përten. Po qëllimi që ashtë me jetu me ata emna, me punu me ata emna, me lutë Allahu dhul gjilal me ato emna. E këto emna të Allahu dhul gjilal, të cilat do thot janë përmenden në këtë hadith, ku ashtë e jonja? E jonja ashtë apëton me i përdorën, qashtu që i ka përdorë Allahu l-Quran, edhe qashtu që i ka përdorë Muhammedi sallallahu aleyhi vesellem. Po se disa për shemull, shka kanë qefa apëton ka dhe njëherë, me punu do thot do punë të cilat do thot nuk janë kanë në kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, do shta i keni vrejt, i keni pa kur vin pi haxhit i bin do sahana të Bakrit ose të Mesingit janë. Edhe te ato sahanat do thot janë shkruajt me emrat e Allahit aty ndaj kush mi fal. Edhe ai çka bën masene e merr tani gruaj edhe bën këtu, e kishin çka janë sahan, ashtë janë shkruajt me emrat e Allahit, e si ta çish aty pakuj edhe e pin masene na bën çështu bën çështu. Kjo është bidat apo këta. Do thot nuk ka kjo me fe apo këta. Ose për shembull disa çka është i smu gjali pi veshit, a do thot do shpia përmend emrin e Allahit apo thon semi shnoshet apo këta. Ose ki pishkani të është i smut, ki është i smut, për shembull, thojnë api synit, apo këton, e dëshmi a përmenë besir, shnosh, këto bidate janë, dhe thëtë këto, nuk në kam su për nga meri, sallallahu aleyhi sallam, në këtë mënyrë, dhe thëtë mi bëhe, madhënim emnat e Allahut atina i kosh mi falë. Për këtë arsye pra, esenca apo boshti i besimit, është me njoftë Allahut. Atëra Allahut qështë du të me njoftë? Duhet me njohë qashtu qysh na i ka spiguaj vetë vetin e vetë Kur'an, edhe qashtu qysh na ka mësue pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e në veçanti te kapitulli apo te punë e Allahut, në veçanti kur folet do thot për emrat e tina dhe për cilësitë e tina. Nëse do thot kemi do thot ajet ose kemi hadith i cili ajet edhe hadith në vete përman një prej emrave të Allahut xhelal, edhe thot që duhet të lutemi çet lutje, edhe a lut pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na lutemi. Po nëse nuk a lut pejgamberi alayhis salam nuk kena drejt na me çpik gjona ose me prun sene të cilat do thot nuk i ka përdor Allahi ose nuk i ka përdor pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Një prej haditheve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam çka do thot dietar të bojnë polemik shumë, çka është cili është emri më i madh i Zotit.
Se ka ardhë në për hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, kush lutet me emrin e madh të Allahut, atij ai kush më fal, Allahu ja pranon lutjen edhe ja pranon duat. Edhe për këtë punë, do thotë dietar, do thotë kanë bën shumë polemika këto, e çka do të mundohemi me i shpjeguar disa hadithe të cilat i ka përmend pejgamberi sallallahu alaihi wasallam. Rawa Imam Ahmed fi musnadih. Imam Ahmedi, do thotë librin e tij, e ka transmitu një hadith prej Enes ibn Malikit, radiallahu anhu. Enes ibn Maliki, shpesher kina folë për këtë sahabi, a konë shërtori për nga meri sallallahu aleyhi wasallam. Kur ka ardhë Medine, Enes ibn Maliki ka pasë që ati ka një 70 vjetë tojnë. Edhe nana e Enesit, ja ka që për nga meri sallallahu aleyhi wasallam, i ka thonë përdu me të aprunë që të gjallë, mu të gjithë ka shpia, me të bo dhe një hizmet, dhe një shërbim. Ha? Ka thonë po banë dua për ta. E masani pejgamberi Islam ka bënë dua për Enesin, mi ushtu vjetë, e mi ushtu pasunia, e mi ushtu e vlatë, qka me dua në Allahut prej anës pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i ka pas tana këto masani. Ka rëtu e gate, ka pas pasuni, hurmat ka dyherë, i ka bënë vjetë, veç kopshtitina, edhe që shme thonë, apëton, Allahu i ka dhonën djeme një pa shumë. Ki shërptori pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e ka ngu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ose akon me pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pejgamberi e ka ni njonin pi shokve pi sahabëve ku ban duaj ha edhe kishka po thot po thot Allahumma inni es'aluke o Allah jam unë ty po të luti bi anna lakal hamdu se ty takon hamdi. La ilaha illa ente, nuk ka zot tjetër përveç se teje. Wahdeke, i cili je i vetëm, la sherike leke, ti nuk je shok në mulkin tanë, apo sundimin tanë. El mennan, ti i cili je mennan, bedi u semawati wal ard, ti i cili i ke qpik qijet edhe tokën, dhul gjelali wal ikram. Ti i cili je dhul gjelal edhe ikram, e kërë ngojë që të lafë e pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, pi këti sahabis që po banë dua, shka tha? I tha Enesit, ha? Se me Enesin ishte bashkë, e pengojë një onin për shokëve dhe të po banë dua, kështu? Tha, lakat se elallah bi ismihil adhem. Tha, që ki njërë e luti Allahin me emnin e tina të madhë. Ha, me emnin e tina të madhë. Elledi i dha du i e bihi e gjab, e qaj i cili e lutë Allahun me emnin e tina të madhë, qatë lutje që ka e ka bon, Allahu dhul gjilal kam ju përgjegjë qasaj lutje. Wa i dha su i le bihi a ata, edhe kur lipi Allahu dhul gjilal me emnin e tina të madhë, Allahu dhul gjilal jep këtë mundësi. Qka dhe me thonë kjo? Kjo dhe me thonë se na këtë kina nevoj për me lutë diçka Allahu dhul gjilal. Edhe këtë kina nevoj na me kërku pe Allahut ati në i kosh për parë. Edhe masë ne mundohemi që me qëto emna të cilat ki sahabi i ka përmen, që ka pejgamberi sallallahu alaihi wasallam për apranon, që në këto lafë shka i foli ki ashtë njoni për emnave të mëdhej të Allahut dhul gjilal, atërë mundohemi edhe na dhe thot me lutë Allahun. E tash, cili ashtë emni i madhë? A ashtë emni Allah, a ashtë emni Bedi, a ashtë emni Mennan, a është emni dhul gjelali vel ikram, e këtu është ajo pojenta apo muhabeti i këti dersit, që ka kanë bëndë të thotë polemik djetarë. Për thotë Rawa ibn Majah vel Hakim, për trasmetohet për ibn Majah edhe Hakimit, se Ebi Emame radiallahu anhu ka thonë, kale Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem, që ki do thotë sahabi, Ebi Imamja, thot, ka thonë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ismullahi el-Azem, emni e Allahut më i madh, idha du'iya bihi ejab, që kur njeri të ban dua me ta, Allahu dhul gjilal ju përgjegjet, fi thelathe suwar, asht i përmendet në tre suret Kur'anit, dhe thot, emni i madh i Allahu dhul gjilal, që kur ti banjsh dua Allahut me qatë emën, dhe thot, përgjegjet, asht i përmend në tre suret Kur'anit. Cilat janë ato tre sure?
Pa, Bekare, Ali Imran, Taha. Dhe thot, në qëto në tre sure, dhe thot, koka i përmend kje emën, i Allahut, atina i kosh për falë. Masë ne, dhe thot, djetart, janë mundu me i studiu këto sure, pin fillim të këtjetin fond, edhe me nxerën emnat e Allahut dhe gjelal, edhe me pa se cili pi emnat të Allahut ashtë emni ma i madhë. Thot, rëva Imam Ahmed, transmeton Imam Ahmedi, edhe Ebu Davudi, edhe Termidhiu, ve Ibni Maje, an Esma bint Jezid, prej Esmas dëbijës e Jezidit, radiallahu anhu, se për Ameri sallallahu aleyhi sallam, ka thonë, Ismullahil Adhem fi hatejni ajetejn, emni ma i madh i Allahu dhu gjilal, ashtë në këto dy ajete. Shire, dhe thotë, njëherë përmenën tre sure, që daj përmenën dy ajete. Ilahukum ilahum wahid, Zoti ju është një Zot. La ilahe illa huwa, nuk ka Zot tjetër përveç ati, Ar-Rahmanur Rahim, i cili është Rahman edhe cili është Rahim. Edhe po thot, Elif, Lam, Mim, Allahu la ilahe illa huwa l-hayyul qayyum. Elif, Lam, Mim, janë harfe këto të Kur'anit. Allahu është ai, i cili nuk ka Zot tjetër, i cili është haj edhe i cili është kajum. Masani ka qëtër hadith të cilën e transmiton Imam Ahmedi, qka thot sahabia Burejde që e ka ngu për Ameri sallallahu aleyhi ve sellem, një njeri i cili njerë edhe ki përban dua së kura i sahabia qëtër, ki shka për thot, Allahume inni es eluke, o Allah, unë e ty për të luti, bi enni eshhedu, se unë jam të dëshmu, enneke ente Allah, se ti je Allahu, la ilahe illa ente, nuk ka Zot tjetër përveç se teje, el ehad, ti je ehad, es samed, ti je samed, el ledi lem jelid, ti ja i cili nuk e lind, ve lem juled, jas që ashtë lindën, Walem yekun lahu kufuwan ahad, edhe Allahut nuk i përngon kur gjon. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur e ngoj që sahabi duke u lutë çështo, laqad sa Allahu bismil adam, thot ke luti Allahun me emrin më të madh tina, alladhi idha su'ila bihi ata, që nëse e lut Allahu dhul jalal me çtë emrin Allahu ta jep, wa idha du'iya bihi ajab, edhe nëse i ban dua Allahu dhul jalal, Allahu përgjigjet lutjes tona. Ashtu që këto hadithe pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, të cilat do thot folin për emrin e madh të Allahu dhul jalal, dietarët islam në mesin e tij Shaukaniu, do thot në kitabin e tij Tuhfatu Dhakirin, e ka përmendën se në këtë punë dietarët do thot janë ndaë në më shumë se 20 mendime. Ha, do thot 20 mendime kanë thonë që mundë të bukon emni i madh i Allahut, atin e i kosh më falë. Po ashtu, e ka përmenë, dhe thot Imam Sujutiu, librin e tina, edhe ka thonë, apo këtonë se janë ma shumë se 20 mendime, 20 mendime, të cilët dhe thot folin për emnin e madh të Allahut, atin e i kosh më falë. Ki djetari, i cilët dhe thot ka hulumtu në këtë punë, edhe piktinve djetarëve bashkohora, përton, dhe thot, ashtë njëni shka këtë liber kërë e ka shkujt, ja ka qilu e dhe thot, mas shumë ti, për atë asyje se, masi që e ka shkujt qitapin, ja ka dhon ulemave të mëj, ha, në mesin e tinve babës vete, dhe thot, ulemave tjerë, që ka e në dhe thot, Medine, ka thonë, mërë, këshirë në qitap, a e këmë qilu apo jo, e livdojnë këtë qitap shumë, në këtë sferë, dhe të qka folë për emrat e Allahu dhul jalal, kje kësha ka thonë, ka thonë si pas mendimit tem, edhe si pas mendimit gjumhurit të djetarve, të ehli sunetit, emni maj madh i Allahu dhul jalal, qëli ashtë emni Allah. Pse? Se Allahu dhul jalal për thotë, lillahil esma ul husna, ta Allahu të janë emnat e mëdhaj. Dhe thotë, krejt emnat, e pëtën, dëbukur, ko kanë të kujna, ta Allahu. E kur Kur'an për shembull nuk ka thonë lirrahmani esmaullahi lhusna.
Për shembull të Rahmanit janë emrat e bukur, po ka thonë Lillahi al-asmaul husna. Të Allahut janë emrat e bukur. E në basë që ti na lamit, ha. Këtë që taj, a folën pazit, Allah i ka 99, të Allahut janë 99. Për edhe këtu lilla, të Allahut dhe thët, janë emnat, që gjilomi ka një kuptim të madhë shumë, qëfare ka kuptimin, dhe thët që ketë ato qërë atë emna, janë të kujna, të Allahit. E mas i ketë ato emna qërë ko kanë të Allahit, atëra Allahi, emni Allah ko ka pi emnave, matë mëjë. Disa, dhe thot kanë thonën që emni ma i madh i Allahu Dhul Gjelal, qka është? Hayyu l-Qayyum. El Hayyu l-Qayyum. El Hay është i gjallë, thamë. E qaj shka është i gjallë, i përfshin këtë cilësit në ta. Edhe qaj shka është Qayyum, i cili dhe thot i regulon këtë gjonat, dhe thot aja është kryesori. E kanë thonë dhe thot që emni ma i madh i Allahu Dhul Gjelal është El Hayyu l-Qayyum. Disa dhe thot e kanë përmenën që emnat e Allahu Dhul Gjelal, ma për para shka kina folë, ndohën dy grupe, emnat e cilat janë të përveçëm të Allahu Dhul Gjelal, edhe folin për një cilësi tina, edhe emna të cilat dhe thot janë të përgjithshëm të Allahu Dhul Gjelal, shka i përfshin plot cilësi tina. Sukur shka është emni i Allahu të atina i koshmi falë, El Hamid, ose El Mejid, ose El Kebir, ose El Adhim, ose El Muhit. Muhit i gjithë përfshirëshëm. Adhim, ma i larti, kapiton. Kebir, ma i madhi. Mejid, shka madhnohet. Dhe thëtë, këto emna të bukër të Allahu Dhul Gjelal, mujnë më konë për emnave të mdoj, të Allahu të atina e koshmi falë. Por, e jonja, si musliman, shka ashtë, dhe thot, pa marë parasysi, cili është emni Allahu Dhul Gjelal, na me u lutë, me lutjet të cilat i ka bon pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem, ose i kanë bon shok të pejgamberit sallallahu aleyhi ve sellem, e që pejgamberi sallallahu aleyhi ve sellem i ka beginis apo i ka pëlqyje këto lutje. Unë e lusë Allahu Dhul Gjelal me emnat e tina të bukur dhe me emnin e tina matë madhe, që Allahu Dhul Gjelal me pranu i badetit tona, e në veçë antimin e pas pranu këtë Ramazan, se mo hemen edhe pak u bitis. E isha Allah, Allahu ashtë razi pej agjerimeve tona. Lusë Allahu Dhul Gjelal, që juve shkajni këtu në gjami, edhe familjeve të juve, edhe ata të cilët mundohën dhe thot me bo një vepër të minë këtë Ramazan, që Allahu Dhul Gjelal me udhon shnet në juve edhe në familjet e juaja. Lusë Allahu Dhul Gjelal në përgjithsi, që Allahu me na mbrojt për këti virusit, të cilën virus dhe thot e kanë qitë në dunjon, dhe thot për mi bo ato, pazarët e veta dhe atë tregtitë e veta, e lusë Allahu Dhul Gjelal me na kurtalisë ata të cilët kanë mendu me bo keq njerëzi, inshallah Allahu Dhul Gjelal javë këthen na për familjet e tinve e na kurtalisë pi zulumit tinve. Lusë Allahu Dhul Gjelal me na i falë gabimet, se nuk ka njerë pa gabime, ma i mirë është ai cili kërkon falje për gabimet e veta. Edhe me këtë kapitull do thotë përfundojna rregullat generale të cilat kanë bëjnë, do thotë me emnat e Allahut atina i koshmi falë. E pitë shtunë se tani na sa kina mundësi, do të spjegojna në veçanti për se cilën emën kapak e kapak sa të mujna me mri, inshallah Allahu Dhul Gjelal, ju shpërblen. Esselamu alaikum wa rahmetullahi wa barakatuhu, të gjithëve.